A ishte në fillim fjala apo kaosi dhe çfarë ishte në fund? Cilat ishin vendimet e marra dhe facet e dhëna? Fausti Simite, mesazh mbi luftën e përjetshme të së mirës e të keqes me rjet në teatrin kombëtar si premiera që çel sezonin. Rënojat e një toke pa të gjallë dhe pluhuri i shkatrimit janë skena e botës sot. Zgjedhja individuale dhe përgjegjësia individuale bëhen përgjegjësi dhe zgjedhje qeverive. Ne harrojmë që pas vendimeve që sjellin shkatërrime të mëdha, ne jemi të rrethuar nga luftrat, nga genocide dhe vrasjet e fëmijëve. I frymzuar nga Goethe dhe me dramatizimin e Fabio Pisanos, regjisori italian Davide Iodici e rindërton botën në skenë aty ku djalli është i veshur me të bardha ndërsa Zoti ka pamjen një lypsi që në qafë mban një shall me flamur shqiptar, duke nxitur pyetjen: a mund të kthehemi pas kur e kemi shitur shpirtin djallit? Në nivel individual mbase po. Por Fausti na thot se duhet të jemi përgjegjës për zgjedhjet. Ka vendime që nuk kthehen pas, nëse masakron një popull për shembull. Pasojat kolektive të vendimeve personale ka një negociator. Ema Andrea mishëron me Mefistofelin, një grua në një rol që e kanë luajtur kryesisht burra, jep kësaj qenieje mes dy botësh, trupin dhe shpirtin, duke nxitur Faustin të di. Çfarë ka për te asaj, njëja me dashurinë dhe deri ku mbrin, ta ka përcej cakun e të drejtës për të patur dhe e për të jetuar. Spitalet, ilaçet, firmat dhe një Shqipëri e vogël mes metaforash e dhimbjesh rrikon mbi kryq të Fausti, pas derës së një dhome pa mure, duke pyetur nëse mjafton të kesh, por të mos jetosh.